Si pritet moti këtë javë, ja çfarë thot sinoptikani e njohur. Edhe këtë javë, kushtet atmosferike do të jenë të paqëndrueshme, pothuajse në të gjithë vendin ton sipas sinoptikanëve. Temperaturat do të jenë të larta pavarësisht prezencës së rreshjeve. Duket se ditët do të ngjajnë njëra tjetrës, ku moti fillimisht pritet të jetë me kthjellime deri në mesditë e më pas gradualisht vranësira në vazhdim. Shtrëngata lokale në orët e mesditës kryesisht përgjatë reljeveve malore. Në orët e mesditës dhe kryesisht pasdite, vranësira do të shoqërohen me rreshje shiu të herpasershme me intensitet të ulët dhe lokalisht përgjatë reljeveve malore me intensitet deri në mesatar. Sinoptikanët nënvizojnë se të gjitha ditët e mbetura të muajit maj do të jenë me mot të paqëndrueshëm. Ata tregojnë se muaji maj do të mbyllet me shi.